Një makinë luksoze e këngëtarit Ergel Sarajku, i njohur si Noizy, është djegur ditë më parë në Durrës nga një zerrë vënje qëllimshme. Ferrari të tij me vlerë prej qindra mijëra eurosh i është vënë flaka në Durrës në orën 5 të mëngjesit të datës 6 gusht, ndërsa policia ka vënë pranga për krimin dy të rinë, një 26 vjeçar nga Durrësi dhe një 17 vjeçar nga Vlora. Minoreni që arrestua në Vlorë është kapur nga kamerat e sigurisë duke ecur i qetë pranë vendit të ngjarjes pas djegjes së makinës, siç shihet në videon e siguruar nga News 24. Pas mbledhjes së provave të nevojshme, i riu është dorëzuar dhe ka pranuar autorsinë e zjarrvënjes. News 24 zbar dëshminë e tyre para uniformave blu. Dy të rinjtë kanë deklaruar se janë paguar për aktin 2000 euro nga një tjetër këngëtar me të cilin Noizy ka pasur konflikt më parë. Autorët pohojnë se kërkesën dhe pagesën për djegjen e makinës luksoze të Noizy-t e kanë marrë nga këngëtari lushnjar Klevio Lahmetaj, i njohur si Klevio Serbiano. Ky fundit figuron të jetë jashtë vendit dhe mësohet se ka mohuar të ketë porositur zjarrvënjen, duke shtuar se ai ka shuar mosmarrveshjet me Noizy-n. Kohë më parë përplasjet me Serbiano dhe Noizy-t degeneruan në konflikt fizik, ndërsa më pas publikisht u fol për paqe mes tyre. Një ditë më parë, Noizy është shfaqur i qeshur pranë kryeministrit të vendit në një foto të publikuar nga ky fundit me mbishkrimin zhurm zhurm. Dhe në fakt zhurma ka qenë ajo që ka shoqëruar Noizy-n prej kohësh, dhe jo aq për muzikën e tij sa për zjarrvënjet që kanë shoqëruar objekte që njihen se mbajnë pronësinë e tij, si Ferrari luksoz apo restoranti i tij në Durrës, ndonëse këto dy ngjarje nuk kanë lidhje me njëra tjetrën.